Zona e i shkënetës në Durrës ende nuk po merr pamjen e një lagje normale banimi, pasi nuk janë krijuar ende kushtet për të qenë tillë, dhe pse banorët janë mendosur këtu gati 2 dekada më parë. Kanalet e ujrave që në rastin më të mirë edhe kur pastrohen mbushen prap, janë pjesë e të përditshme së banorëve. Por edhe ato pa kosha mbetjesh këtu janë gjithmonë plot, pasi tërheqja nuk bëhet më shumë se një herë në 24 orë, duke krijuar kaos në gjithçka. Zona pritet të marrë edhe më shumë jetë këtu, me vendosjen e familjeve në banesa sociale, por pikpyetjet që hidhen nga banorët që lidhen me mjedisin janë të mëdha. Pikërisht në veri të banesave sociale, është kjo pamja që paraqitet. Imazhet e fokusuara tregojnë se asnjë investim, qoftë dhe i rëndësishëm siç është strehimi, nuk mund të zgjidhë pa nisur më parë problematikat që lidhen me mjedisin. Dhe këto problematika janë të mëdha të prekshme nga të gjithë banorët, ata që konsiderohen të vjetër këtu dhe ata më të rinj.